çka presim nga Serbia në anën tjetër është natyrisht që do ta shfrytëzojnë pjesëmarrjen në këtë dialog që të bëjnë obstruksione, siç kanë bërë gjithnjë. Nën shkruajnë marrëveshjen, nuk i zbatojnë. Ta zëm për vitin 2013 flitet gjithandej për asociacionin, por bazamenti i asaj marrëveshje ka qenë garantimi nga ana e Serbisë që do të shpërbëjë strukturat ilegale. Do thot, gati 10 vite pas në shkrimit e asaj marveshje, lëre që Serbia nuk e ka zbatuar atë obligim, por vazhdon t'i armatos ato struktura ilegale në mënyrë që të rrezikoj sigurin dhe integritetin territorial të Republikës sonë. Serbia është ajo që rrezikon, Serbia është ajo që destabilizon, Serbia është ajo që me retorikën serbomadhe vazhdon të i shiqoj shtetet e tjera të rajonit si shtetet përkoshme, pra, përderisa Kosova, vazhdimisht përgjatë historisë së saj, vetëm ka kontribuar për paqe dhe stabilitet në rajon. Prandaj edhe nga Bashkimi Evropian, kërkojmë që trajtimi që ata e quajnë neutral, mos të jetë trajtimi një anshëm, që favorizon një shtet që po ka tendenca territoriale dhe destabilizuese në raport jo vetëm me Kosovën, por edhe me shtetet tjera të rajonit. Kjo tendenca për të trajtuar të dyja palet, kinse të dyja në mënyrë ekuivalente po kontribuojnë në destabilizim, është gabim i madh. Është pjesë e iniciativave për ta ndryshuar historinë, ku shumë njerëz tentojnë që agresorin dhe viktimën, qoftë sa i përket viteve të 90-ta, qoftë edhe sot, ku rrezikohemi nga pretendimet territoriale të Serbisë të vendosemi në një pozicion të njëjtë, por për të gjithë ata që shohin, faktet janë përpara, realiteti është përpara.